Pă bă, një muaj që kur partit opozitare kam blokuar punën në kuvendin e Kosovës. Dalje nga kriza, Rustem Mustafa, antari kryesisë së PDK-s, e sheh si moment politik, ku duhet të negociohet edhe njëherë kabineti qeveritar. Ai thot se ky kabinet qeveritare ka përfunduar mandatin dhe se nuk është e mundur që me këtë qasje të lëvizin gjërat. Duhet ketë përmirësim të koalicionit, mrena koalicionin ekzistues, arritje ose zvoglim të koalicionit, po mundet me qenë, me bo edhe transformimin dhe pozicioneve vetëm brenda dy partive politike që jemi koalicion, Partia Demokratikë Kosovës dhe Lidhja Demokratikë Kosovës. Pres që Partia Demokratikë Kosovës me vëdhejsh me pozitën e kryeministit me të parën e qeverisë. Si pas ti, mënyra jo e mire komunikimit ndër institucional, pozit-opozit, kanë bërë që të përjetojmë këto momente të liga politike. Por për idejnë e ti për ndryshim koalicioni, ai ka thënë se nuk ka pasur takim të posaçëm me kreun e partis, Hashim Thaçi. Kjo ideja është në zhvelle, nuk është që nuk e den Partia Demokratikë e Kosovës, nuk është që pajtojnë që të mëte, por nuk është që si thuhet se po e di njerëzit, por zyrë të areshtë për koalicion nuk është folë ende. Kurse në kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, ka thënë e emisionin politik në Tribuna Channel se Kosova nuk është e gatshme për ndryshime në qeverinë e vendit. Nuk besoj që është rrethona apo është koha me bisedu për riformulim të qeverisë në Kosovë. Aja që ka ndodhë në marveshjen mes LDK-s dhe PDK-s në zyrën e Presidentes të Republikës dhe me lecim nga partnert ka të baj me një marveshje afatgjate, nuk ka të baj për një marveshje me faza ose me periudat ngushta kohore, ka të baj për një marveshje me mandat. Haziri më tej ka shtuar se gjetja e kësaj lloj formule për të kaluar krizën është e paqëndrueshme. Lajm ditora e ka quajtur deklarimin e Mustafës, duke shtuar më tutje se në koalicion nuk ka vend për partitë e tjera. Mendoj që nuk ka hapësirë as për arnim qeverisë, as për zgjerime në këtë situatë. Por antari kryesisë së PDK-s Rustem Mustafa insiston në idenë e tij, duke ftuar të gjithë të bashkohen koalicionit. Ai ka thënë se kjo është një rrugë e hapur për të gjitha partitë, duke përfshirë edhe tri partitë opozitare.